Bashkja e Tiranës në ndrejtimin e Rion Veliajt zhvillon një tjetër tender ku kompanit marim pjesë në gar pa paracitur ofert. Pastrimi një zone të krye është sërish zona ku është konstatuar një fenomeni tilë. Në djetor të vitit 2020 në krye u hap gara për kompanit që do të fronin këtë shërbim për zonë në nëmër 3 në Tiranë morën pjesë Kevin Konstruksion, Pastrime Silvio, Fusha, Bashkime Operatorve Victoria Invest, Shpk dhe Duka Shpk, si dhe Alko Impex, që ditërrisht, dy të parat, ashtu si që kam vepruar dhe për dy zonat të tjera, nuk paracitën fare oferë duke shkuar kështu direkt drejt e leminimit. Më pas, Victoria Invest, e cila kishtë ofertuar më pak, është kualifikuar për probleme me dokumentacion dhe oferta më e lartu paracitë nga fusha, e cila ka nëshkruar kontratën për zonën nëmër 4. Kështu fituese u shpal Alko Impex me ofertën prej 753.9 milion lekësh, referuar të dënave në qendrën komtare të biznesit, përfajsu e si ligjori degës së huaj të këti subjekti është Arbër Abazi, njipi deputetit të Parti Socialiste Sadri Abazi, ndërko që a i rezulton gjithashtu administrator dhe zotërues i 100% të aksioneve të Alko Impex Konstruksion. Kjo kompani përveç tenderave ka marrë dhe konsensione një prej të cilve në e kamzës.